marrë veshë, tonët kanë me pasë, po tynës kanë me pasë. A tonët e pranojnë gjithë qyrnës. Pa, do të më pranu gjithë shka në Bruxelles? Po jo gjithë shka. Deri sot s'ka pasë, asë do të ketë. Nuk presim do një marrë veshë? S'ka pasë, asë do të ketë, se me Serbi kur marrë veshë s'ke me pasë. Na këna pasë në gjinën që kanë ditë me rrëse, me kry këto punë, ata i qunë i mshelen, i shtenën bërgë. Ska mu. Ka së më sprit një kur gjohas jo ata. Pse? Pse i lodhë të shumë i joni a i maj fort. Propozimet, mendimet, vazhdojnë vëprimet më sëndej. Se për me njëre më në natës nuk bo të zdo. Po i besoj që i sekretari natës i ka tregua dhe atina dhe këtina që NATO është këtu në Kosovë, NATO i mbronë. Si ata, si këta, NATO është për që ata, për me mbrojt poplit. Se në kontë rëndësishme këtu takimi? Ja, shumë me rëndësi, në kontë, si dhe mos takimi i sotëm. Nuk presë bashkë rezultat të mirë, po NATO kuptuhet që na përkro neve. Asoj për këtë takimit me Vučićin, nuk presë diçka për jati takimi. Pe dialogu? Pe dialogu, që Vučić jë mësu me këta për para, ta shkë ishin me dunë gjepa edhe qyshi ka këtë venu Vučićit, deri sa ka orë Albin Kurti në qeveri, më mënëjë konë gjithmonë favorit Serbisë.